E derisa nesër, Kosova zyrtari shënon përfundimin e regjimit sërb, sot Prishtina shënoi 23 vjetorin e çlirimit nga okupatori sërb. Trupat e KFOR-it në nombrellin e NATO-s, të cilat hynë në kryeqytet, shënuan edhe fundin e një epoke gjenocidiale. Ky përvjetor i çlirimit u shënua me aktivitete të shumta në Prishtinë, derisa nuk u harruan as dëshmorët e martirët, varrezat e të cilëve u nderuan. 23 vjet më parë për qytetarët e Kosovës u hap një kapitull i ri. Data 11 qershor e vitit 1999 shënon ditën e hyrjes në Prishtinë të trupave të ushtrisë çlirimtare të Kosovës e largimit përfundimisht të forcave serbe. Presidentja e Kosovës, Vjosa Osmani Sadriu, ka kujtuar për vjetorin e çlirimit të Prishtinës. 23 vjet më parë, Prishtina e ndjeu lirinë. Në kujtim të kësaj dite, për ulemi para të gjithë atyre që ndihmuan dhe kontribuan për lirinë tonë, vajzat dhe djemë të UÇK-s nga njëra anë dhe paqruajtësit e NATO-s nga ana tjetër, mundësuan realizimin e ëndrës së brezave për liri e pavarësi, ka thënë Osmani. Për të kujtuar, shumë nga ato që ndodhën dy dekada më parë, Komuna e Prishtinës u mblodh në një seancë solemne. Në kujtesën tonë, kjo ditë ende mbetet ditë e shenjtë, sepse mira fëmijë, gra e burra, mira familje kosovare, sakrifikuan jetën për ëndrën tonë të përbashkët. Jo më pak meritor janë invalidët dhe veteranët e luftës të ushtrisë çlirimtare të Kosovës, të cilët sakrifikuan shumë dhe nuk kursyen asgjë për lirinë e vendit. Ndërsa shteti ynë i ndërtuar mbi sakrificën e tyre dhe gjakun e tyre, ende nuk ka vullnetin që të merret me hallet e tyre. Në këtë mbledhje, gazetari britanik Van Smith është shpallur qytetar nderi. Ndërka që janë nderuar dhe pronarët e shtëpive shkolla, të cilët në vitet të 90-ta lëshuan shtëpit e tyre për të mbajtur aktiv arsimin Shqip. Po është edhe disa që shkruin, njësujnë sistem paralel, mësim paralel. Serbia i ka thonë parave në nastava, edhe e kanë përkësyje edhe mjekes për një numër edhe shkruzve që kanë shkru monografi për serie për durin. Mësim paralel, a kërë këtë sistem ka qenë sistem original. Në këtë aktivitet është hapur edhe ekspozita Rruga e Arsimit Shqip. Fillohet nga segregacioni i nxënësve në baza nacionale, pastaj vazhdohet me protesta kundër segregacionit, helmimet e nxënësve. Gjatë ditës janë bërë edhe homazhe në varrezat e dëshmorëve në Velani te varri i presidentit Ibrahim Rugova, ndërsa është nderuar edhe vepra e heroit Zahir Pajaziti.